الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى ما دارت القمران فلندريمت ذلاودريمت إتكوين ويتم اللهت مدريشم باچا ذا بكيمي الله شفشن بي پروفيتين تون محمد صلى الله عليه وسلم ذا بجيث بسيم تار چه دو ديكين روغا تي ديرين ديتن جوكيمت دشمويم ذا دكلاروين مثل سي زمر چه نوك مريتون تادوره تيتر پرويش الله جل شان هو ذا دشمويم چه پروفيتي محمد شروبي ذا درگوري الله جل شان هو لذا الله مدريشم نا لامرون سورة الإسراء نجاريا چه الله جل شانه كاذن نكرناريا ويچان پروفيت انتون محمد صلى الله عليه وسلم اشتو سشكا ضرور موسائد عليه الصلاة والسلام دوكه ذن اشبال دي الله جل شانه ويت بعد المسيح جبريلي وكلم الله موسى تكليما الله جل شانه كبير ويت كلام من الله من موسى عليه الصلاة والسلام أشتو من إبراهيم عليه الصلاة والسلام الله جل شانه كذروار كدرغوار ديركت برتثير نداش وندي إسماعيل عليه الصلاة والسلام آدم عليه الصلاة والسلام كبير الله جل شانه ويت كفرمور تروبين آدم عليه الصلاة والسلام اشتو پروفیت انتون صلی اللہ علیہ وسلم کا لرسوار میں نی ذرائطا ویچان چے نک کشت ذروار از نی پروفیت پارا پروفیت صلی اللہ علیہ وسلم از پس تی اسکا پردار دو پروفیت آئیس پروفیت تی فون دید ذا اللہ اش لائمران قرآن سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى اللذی بارکنا حوله لنوریه من آیاتنا إنه هو السميع البصير لو دريمت تكون بيتم آي الله الذي آي كمارنا بيسانات الذي أسرى بعبده ربي نتي محمد صلى الله عليه وسلم نا بيسا شميش كورتناتا غجامين أقصى غجامي حرام ديرين جامين أقصى ده بيسا دويت الله جل شانه ترغون استيمي بيسا دويتنا سورة النجم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دو بيس الله جل شانه ترغون كت استيمي إبيشانت استيمي إسراء معراجي شلیمی اللہ جل شان و بیتر گور پر چفار کا بیرکت استیمی لنوریہو من آیاتینا پر تر گور ارگومنت تونا ویچانتا چی اگزیستان نکت انیورس از سی پر نچیر پروفیتی صلی اللہ علیہ وسلم تر گون شونیشا جم پس یتسیا نشت پیا امیحانی امیحانی اشت وائزا ابو طالب وایزا ایماد درگور اللہ جل شان و شریط نکراہونے نپرہ رنسائے موترہ ایماد گا ابو طالب ایدھے اشتے سیمامی پروفیت علیہ السلام اشتے ایماد درگور اللہ جل شان ایدھے پس پروفیت سی اپسے اشت پیسا اشتے آفر کابا کور اشتے نی ویا چی جد نا تک اشتے پر چندرور نکابا پر حضوری میں اللہ جل شان پر تر راحتوار پر تم بروار نی ویا تبے شکون تے تک اشت پیا امیحانی ایدھا آتیا کا ایکو رہتے ناتے دے کا اشتریر ایدھے میس ناتن وین انجل ایدھے اس جن موہ ایدھے میر موہ نا حتیم حتیم اش پیسا کابا چی اشت رثو ورکتو دیت نکاش در تیم اتیا ویتا مش رثیمی پا ایدھے اش پیسا کابا ایدھا آتیا کن مار موہ ایش انترے انجل جبریل علیہ السلام میکائیل دے اسرافیل پس تائے اتو کان اشتریر موہ کان صد گلب کبتی میں پیسا اچا فستون
ce ashtë si grup. Ga atia ka hapur derin para derin poskërthiza, do më thënë, para satri, para vendi trupshëm. Derin atia ka hapur komplet trupi im. Edhe pastaj, ato kanë larë me ujë zëmzëm, trupi im. Kjo ngjarje me profetin alayhis salatu wassalam është ndodhur dy herë. Një herë kur ishte ai fëmijë treviçar, edhe ishte në fisi Banu Saad, atia ishte duke bërë, kishte ikur bashkë me vëllezër të Qumashit për të kulotur dhjet. Na të vinë vind angel, një të angel ishin, edhe ato kanë kapur. Kjo gjarja në tregon profeti alayhis salam, pa dushim gjarja ka dodhur atëherë, po kush ishin angel, a i ka treguar me vonë pas ardhje shpallja. Edhe atëherë ashtu ka bërë si ka bërë sot. Kanë hequr nga trupi im sot një pjesa gjaku, ka hedhur, pastaj ka pastruar, pastaj kanë sjell një tast. Tast mund të themi një tast floriri. Ishte mbushur me iman edhe me urtësi. Edhe ka mbushur në trupin e tim edhe në damarët e mi. Edhe damarët të qafët ka mbushur komplet edhe pastaj kam mbyllur ashtu siç ishte. Anas radhiyallahu anhu, kjo gjarja është ndodhur në Makka. Në para një vit, para sa ben profet alayhis salatu wassalam hijrat nga Makka në Medina. Anas radhiyallahu anhu tregon se ai ka bërë shërbimin e profet alayhis salam 10 vit. Kur dërguar Allahu xhalla shanu ka ikur në Medina, mosha Anas ishte 10 vit. Edhe ishte akoma nuk ishte balik, nuk ishte mosha pjekuri, që kishte let për të hyrë edhe në gra në shërbimi profet alayhis salatu wassalam. Mami Anas, se Anas ishte jetim, babi kishte vdekur, mami Anas vinte tek profet alayhis salam edhe thotë dërguar Allahu xhalla shanu, kjo djalosh im është dhurata për ty për shërbimin tënd. Edhe ai derin sa ka ndruar jetë profet alayhis salam ka qëndruar me profet alayhis salam. Kjo Anas thot që kam parë dërguar Allahu xhalla shanu kur ishte parë oba si për ishte hapur, kam parë shenja e profet alayhis salam si kur bëhet një operacion diçka edhe pak ngelet ajo shenje të mbylljes, mbledhja e lëkurës. Dërguar Allahu xhalla shanu pastaj thot Gjibrili mua thot, hajde Muhammed, kap dora im edhe sjell një kafsh. Ai kafsha është ma i madh nga gomar, ma i vogël nga mushku, quhet buraq në hadith profet alayhis salam. Dërguar Allahu xhalla shanu thot, kur mua tha Gjibrili ule si për ati, ai u pak ka ber si ben kafsha tjera, ka treguar e gërsi. Atëherë tha, o buraq, e di kush është duke urur mbi ty, njeri nga krijesat Allahu xhalla shanu më e larti që nuk ka ulur mbi ty askush, as njeriu më e larti para te edhe pas ti nuk ka për të ulur dikush. Atëherë ai ursu edhe unë qëndrova mbi ati. Ibn Asakir tregon një diçka veçan, thot që profeti alayhis salam thot që ku baron të shikimi, ai është afërsisht, ku baron të shikimi, atje ishte hapa ti e parë, do të thonë aq i gjatë ishte hapa. Edhe të regon Ibn Kathir rahimahullah në Al-Bidaya vë Nihaya, që në kofsha ti ishte krahët ti, edhe me ato krah, kur lëvishte krah ishte hapa ati. Mendojmë i vlezër sot, ne bëjmë ato ustimet mujor, edhe vitve, në një ora, dy ora, tre ora. Por dërguar Allahu xhalla shanu kur është duke të reaguar këtë ngjarje, sa lart ishte besimi i imani sahabë. Pa dushim, para profet alayhis salatu wassalam ka ardhur froni Suleiman alayhis salam. Suleiman alayhis salam në fronin e tij lëvizte ustimin një muaj bente në gjysmë ditë. Atëherë profet alayhis salam është pas shumë kohë pas Suleiman alayhis salam. Ato që kanë ditur historitë profetët Banu Israil, domethënë jehudë dhe krishterë, pa dushim ato kishin informacion, po arab që nuk kishin, ishin i dhujtare dhe nuk kishte drita një, ose një libri shërjeti para profet alayhis salam, para të ishte e vështirë. Dërgo Allahu xhalla shanu filon ustimi, edhe gjatë rruga
تکون نی کاروان کاروانی عرب کیو اس سے جیت ارگومنٹ تھا چے اشتے میں وان چے اللہ جل شان کالن پر پروفیٹ علیہ السلام ای کاروانی پروفیٹ علیہ السلام نی تے ای کاروانی اشتے شوم اس سے سوار پر نی دے وچ کشتے کمپلیٹ ماٹریال اس چی می بیا تے ادا اشتے ہمبر نو کشتے نا گروپ اتے پروفیٹ علیہ السلام کترے گور چے دے وے یو ای اشتا ان دے وین دی فلانی پر نی کاروان ce asta este sur păcat jas ni informațiune sunt mira to kan ikur kan ma dargo allah jalle shanu na disa momenta arin na jamin aqsa ce ateher bente usti mini muai na te ko arab kush koshin minimum usti mi iste ni chof se ni ni arikte me ispeci vetam pa karwan te tam badi dit bente kurarin profet ali salam atiash do ke par vlezar te ti ai atu yaste jitha profet ga Adam alayhi salatu wasalam derin profetin e fundit Isa alayhi salatu wasalam ada jitha en na priti ati ashni vendi ku Jibril alayhi salam as duke sen lidhu tu buraq edhe lidhet ni vrima ku ishte ni vrima ishte na gur thon mo muarrikhin do mathan historian se ku vrima ku ka lidhur profet alayhi salam ka chandruar derin koha Salahuddin al-Ayyubi derin koha kur ka dodu kruzata e parët kur kan marë ato ka dora ton Jamin Aqsa derin atëher ka qëndruar pastaj edhe shkatruan ato shumë kohë gjatë ka qëndruar do më thënë e vrima dhe profeti a.s. hyret në gjamia thirët azan pastaj thirët iqamet edhe gjitha janë duke pritur në saf kush ka për të dal imam Atëher Jibrili alayhi salatu wasalam vjen kap dora dërgo Allahu xhalle shanu dhe thot ti je imami i gjithë profetëve. Kjo ishte që një ceremonia real praktikës që dërgo Allahu xhalle shanu sot është duke dhuruar, ai është jo vetëm kryetari e vetëm ummeti i tij, por kryetari i gjithë profetët alayhi musallatu wa taslim, edhe kryetari i gjithë njerëzimit. Edhe kjo ishte shenja simbolik real që ati ka zirë imam në vendi më e miri që ishte Xhami Aqsa edhe në mes prezenca njerëzit më të mirë a i ka dal imam pas në barimi i namaz Jibrili a.s. kur është bash me profet a.s. sielit, dalin, shfaqin tre si pas transmitimi imam muslim rahimahullah tre tasët në tasë është vera është qumash dhe është mjalt. Profeti alayhi salatu wasalam as duke parë Jibrili çfarë bëi, profeti alayhi salam ka zgjedhur çumash. Edhe thot Jibrili alayhi salatu wasalam, "Ikhtarta al-fitra", që zgjedhur fitrat i natyrës. Edhe ummeti jot nuk ka për të humbur deri në kıyamet. Në çështë kishte zgjedhur vera, kishte humbur. Edhe nga ky ishte shenja që alkooli ka për të bërë haram me vonë. Akoma nuk kishte ardhur urdhi për haram deri tani. Ashtu pas këtë gjarja, dërgo Allahu xhalle shanu, lezë gjarje pjesa dytë, inshallah ne do flasim gjumaj e tetra, por kur vin profeti alayhi salatu wasalam pas ustimi, pas komplet ustimi që behet inshallah, tani kur ashtu duke i kthehur gjatë rruga prap, ai karwani që kishte humbur deve, tani karwani tetras, ku profeti alayhi salatu wasalam dihen etja, edhe qëndron zbrit në karwan, Karvani kishte një qyp, kishte gerur pak uj atia. Duhet dim është koha atëherë, kur ishte njerëzit bëshin në ishkartiru, thimet, gjdo pjesa, gjdo pika uj kishte vlera në vetë. Gjithë karvani do shta kishte 3-4 qypat. Edhe kishte mbaruar, aq uj kishte gerur sa pini njeri. Edhe aj uj dërgur Allahu xhalle shanu, ka hapur qypin, ka pir uj, edhe pastaj ka mbilur prap, ka paku ashtu, edhe i kthen na Makka. Profeti alayhi salatu wasalam mëngjes kur tregon gjarja. E pari tregon Umme Hanin, se Umme Hani ka parë që ai nuk ishte në krevat, tani ka ardhur. Sa Allahu xhalle shanu mua ka marrë dhe ka tregu gjithë ustimin e vet. Edhe sa e ndetruar ta tregoj tani pas namazit sabahut, se ishte sabahu detyrë sot. Detyra e pari sabahu pse ka marrë pesë namaz. Atëherë Umme Hani tha dërgoj Allahu xhalle shanu mos tregu pse nuk kam për të besuar. Edhe do talin, bëhet
një derin tani e duke kundrastuar, do gjenë një shkaku më i madh për të kundrastuar ty. Profeti Ali selam është duke thënë që unë jam detyruar nga Allahu xhaleshanu të tregoj gjari. Pastaj një diçka që kam parë me sy të mi për të mohuar ato njerëzit që nuk kanë parë, pse unë duhet ri të mos tregoj? Unë do tregoj, ai është dobi atyre pranuan për mirën atyre, nuk kanë pranuar e duke mohuar derin tani. Do të mohojnë një diçka më tepër. Profeti Ali selam der mëngjesit të tregon, atëherë Abu Jahal dhe tjera kanë gjetur. Me një herë tani kur tek Abu Bakr. Se Abu Bakr ishte njëri me autoriteti, biznesmen, ishte dietari fisë të arabëve, kishte nam. Edhe aty kanë ikur e pari, tha, ja, po tani një qofë se një njëri thot që unë mesnat nuk tregon ato gjarje qielit. Tregon, ne se thot mesnat kam ikur gjami në kësaj dhe kam ardhur, a beson ti? Tha, nuk mundet. Tha, ashtu është duke thënë shoku jatë. A, ne se thot ai, unë besoj që ai thot mua që thot tani ka ardhur nga qielë mua lajme. Që është më e lartë nga xhamia kësa. Pse në mësë besoj që mes në atë ka ikur edhe ka ardhur. Po atë ku me profet a.s. ka vërtetuar. Pastaj kur kanë parë që Abu Bakr nuk kanë arritur do të futet dushimet, kanë ardhur prapë. Hajde mirë, ti ke ikur xhamia kësa në trego në rruga qëfar ishte argumenta. Sa kur i ka unë që atë rruga, just një karvani filani, a kishin humbur ju deve? Po, kush e ka treguar juve? Që deve, ato kanë për të thënë që Muhammed nga ka të reguar. Mirë, kur pjus një karvani të tërë ka për të ardhur dita filani, pëse karvani kishte një menjura ustimi, që ato kishin stacion të saktuara, që ndroshin atia, ku ishin uj, qezma, rruga, gjera, edhe dita filani ka për të ardhur karvani, një deve është kryeta, a i brapa ati i kanë gjitë deve, ashtu është qëllësi të deve, ashtu ka edhe delet, edhe dhjet. Atëherë, sa deve e pari është me gjura filani. Edhe ato kishin ujë në një qup, kishte gjeru qupi fundit, unë kam pirë ujë, pyshni atyre, a kam bëruar ujë atyre. Edhe ka për të ardhur dita filani, karvani, si pas logaria që ishte. Edhe ashtu doli, si ka thënë profeti a.s. Atëherë, ja, ne duham një diska të tërë, mi në trego, sa dritare ka gjamin aksa. Vlezen, ne vim tu në këtë dhoma, falimi nga du 3-4 vitë, po akoma ne nuk dim sa i shkall janë atje. Se iskemi numruar, nuk është qëllimi janë të numruar në gjelem duke. Po, profeti a.s. Allah, profeti a.s. thotë, unë kam ndihur pak e vashtirë, se pritja ishin të kota. Atëherë, Allahu xhaleshanu ma ka shfarë që i gjami aksa. Unë duke numruar, thash, aqë i shkall dhe. Aqë porta kam, aqë dritare kam, nuk kishin gjatë të refuzohen. Kush e ka pranuar, ka pranuar, kush e ka mohuar, ka mohuar. Ashtu Allahu Gjalleshanu, lezar, kur profeti a.s. 10 vit, vazhdimish ka ber, 10, 11, 13 vit, vazhdimish ka ber, thirja mes njerëzit, u lodh, pak njerëzit ka pranuar Islam. Ashtë e vdekur Abu Talib, që ishte mbushtetja e fortë, dhe pse nuk ishte pranuar Islami, po gafisi ishte mbushtetja e fortë, delte, për balë kundrestarët. Ashtu Hadija radhiyallahu anha, gruaja e tij, kur ka ndruar jetë, profeti alayhis salam ka ikur në Taif, edhe në Taif ka gjetur një sprova shumë të imat që nuk kishte gjetur deri në tani në jetën e vetë. Kanë rahur, kanë bërë tortura me profeti alayhis salam. Gjithë ato umërzitje që ishte, Allahu xhalleshanu, dërguar Allahu xhalleshanu për të haruar të lodhja, që o Muhammed sallallahu alayhi salam, çfarë vlera ka, qa pozicioni jot është, edhe ku është grata jot, hajde shkoj edhe të regon, ka marrë edhe ka treguar, edhe pas ardhjes mes hijrat, para mehraji qëfar ka dodhur, edhe pas mehraji si ka për të ardhur larsia, ose si ka për të ardhur pranimi, shariati jot, për të hapur fjallë Allahu Gjeleshon në dunia, kjo ishte të dy, mund të themi ne një kufizimi i madhë, që para mehraji, edhe pas me rajit. Lusim Allahu madrisham, inshallah pjesa dytë, nëse Allahu këna ka dhe në mundësia dhe të regojmë në gjumën të tërë, që vlezar, kjo ustimi e pari, në lusim Allahu madrisham, që Allahu në fut në zemrën tonë bindje, sot nuk është asgjë e vështirë, sot jemi duke parë teknologjia më të larta, po kur sahaba kanë besuar, sa lartë ishte besimi sahaba vlezar. Edhe dërgo Allahu xhaleshan, kjo është, nuk është krenarje vetëm për profeti alayhis salam, po për ne si umati profet alayhis salam, që Allahu xhaleshanu
sa pozicioni edhe grade lart ka dhen, sa shumë informacion ai ka par me sy të vet edhe na ka sjell edhe ka treguar, dunia nuk dinte më përpara. As në librat e parë nuk është treguar çfarë na ka thënë profeti Alayhis salatu selam pas kës ustimi. Ashtu edhe namazi në këtë ustimi ka marrë profeti Alayhis salatu selam pesë vakte. Prandaj është detyra jon ne duhet të bindemi çfarë na ka thënë profeti Alayhis salatu selam dhe duhet të praktikohemi dhe fusemi në jetën tonë. Astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb innahu huwal ghafurur rahim.